Përshëndetje. Ja tek merrim mi sërish së bashku me lëndën e diturisë natyrës dhe tema do të jetë detyrë përmbledhëse ose test lidhur me përfundimin e një urive të marra. Fjalët kyçe që do të marrim janë testim, ushtrime, plotëso vendet bosh, lidh me shigjet, pjesët e bimës, ciklet e jetës, gjithçka që kemi mësuar lidhur me këtë periudhë. Dhe ne do të kishim, para se të fillonim testin ose detyrën tonë analizuese dhe përmbledhëse, unë do t'ju uroja të tërve suksese. Ju jap dhe ju është dhënë një skelet, dhe në figurën e më poshtme ju është paraqitur skeleti i njeriut. Përcakton në figurë duke shënuar me shigjet një kockë të sheshtë, një kockë të gjatë dhe një kockë të shkurtër. Tek shohim skeletin ne gjejmë në të që kockat e legenit janë pjesë e kockave të sheshta. Na është kërkuar një kockë gjatë dhe një kockë gjatë është pjesa e kërcirit, pjesa e këmbës, e kofshës, pra aty hyn një kockë gjatë, kurse një kockë vogël e shkurtër nuk është gjë tjetër veç se kockat e gishtit të vogël, qoftë të dorës dhe qoftë të këmbës. Dhe kjo pyetje vlerësohej me 3 pikë. Ushtrimi i unit dytë. Ushtrimi i unit dytë ka kërkesën lidh pjesët e fjalive dhe i ka plot 4 pikë dhe nëse ju shikoni ju kanë dhënë pikat për të bërë lidhjet. Ruaza është skelet brenda trupit, 206 kocka, një kockë në shtyllën kurrizore quhen jo ruazor, pra kujdes, duhet të lexohen mirë dhe thellë kuptimet e të dy anëve të tabelës për të bërë lidhjet e bukura dhe lidhjet logjike ndërmjet tyre. Lidhja e parë logjike do të ishte ruaza është një kockë në shtyllë kurrizore. Pra këto janë ruazat, ruazat e gjejmë në shtyllën kurrizore. Marrim të dytën. Kafshët që nuk kanë skelet quhen kafsh i jo ruazore. Pra, ripërsërisim dhe njëherë një orit, kafshët që nuk kanë skelet, quhen kafsh i jo ruazore. Njerëzit kanë skelet brenda trupit dhe u tregova skeletin e njeriut dhe e mërtuam në të lloje të ndryshme kocka, është të sheshta, të gjata dhe të shkurtra. Skeleti ynë përbohet nga plot 206 kocka. Je tek mori modelin e lidhjes në bazë të ngjyrave dhe shigjetave, ushtrimi ynë është sakt. Në rastin tjetër do të kishim, si e kuptojmë shprehjen tonë, muskujt punojnë në dysha. Lëviz krahu, të rriqen, të kurren, të kurren, të rriqen, zgjaten, tek zgjatet kocka, zgjatet dhe muskuli. Pra, rikujtoni me kujdes këto njohuri dhe tek punojnë në dysha ata punojnë në bazë të lëvizjes së kockave dhe lidhjes që kanë me to. E vërtet apo e gabuar kërko përgjigjen? Kemi parë gjithmonë pyetje të tilla dhe nëse shikoni janë dhënë 5 pyetje dhe secila prej tyre ka një pikë dhe në tërësi vetë ushtrimi ka plot 5 pikë. Kockat mund të lëvizin vetë, po sa po thamë në ushtrimin e mëparshëm. Ne rritemi sepse skeleti ynë rritet. A është e vërtet apo e gabuar? Marrja me tepri e barnave nuk na sëmur. E dzoni me kujdes për të kuptuar. Kafshët nuk përshtaten me mjedisin ku jetojnë, po si kemi thënë. Pra, është e vërtet apo e gabuar kjo gjë? Marrim një nga një të gjitha. E para, kockat mund të lëvizin vetëm dhe kjo është e gabuar. Pra kockat nuk mund të lëvizin vetëm. Pyesim për të dytën dhe dyta do të ishte, ne rritemi sepse skeleti ynë rritet dhe është e vërtet. Marrja me tepri e barnave nuk na dëmton, por e po na dëmton. Marrja me tepri e barnave na ndërton. Kafshët nuk mund të përshtaten me mjedisin, si mendoni, e vërtet apo e gabuar? Dhe sinqerisht ju them që është e gabuar. Kafshët përshtaten me habitatin e tyre jetësor dhe e kanë të vështirë, domethënë mos jetesën në kushtet në cilat ato janë rritur. Për shembull, një kafshë Afrikës nuk mund të jetojë kurse si në polin e largët. Pyetja jonë e fundit do të ishte, të gjithë shpendët janë kafsh mish ngrënës. Shpendët, të gjithë mish ngrënës janë. Shqiponja është shpend, është mishëngrënës, po të gjithë, thot pula. Bëni krahasu e shmërin tuaj dhe do të kuptoni që dhe kjo shprehje është e formuluar gabim. Në rastin tonë të radhës do të kishin, ngjyros me të njëjtën ngjyrë pjesët e skeletit me organin që i mbron ato. Pra,
tek shikojmë skeletin, brenda skeletit ndodhen organet, indetabuta, atë njeriu të kafshëve kështu me radhë. Dhe ne do të thonim që kafazi kraharorit, cilin organ mbron kafazi kraharorit, si mendoni? Kafazi kraharorit mbron trurin? Mbron palcën e kurizit apo mbron zemrën dhe mushkërit? Kafka kë mbron kafka? Kafka. Çfarë kemi ne pas? Kemi trurin? Kemi palcën e kurizit apo kemi zemrën dhe mushkërin? Shtylla kurizore. Brenda shtyllës kurizore qëndron cila? Po, qëndron palca e saj dhe lidhjet e ngjyrimet do të ishin të tilla. Shikoni bluja me blu. Kafazi i kraharorit dhe me bluz mbron zemrën dhe mushkërit. Kafka mbron trurin, kurse shtylla kurizore mbron në vetvete palcën e kurizit. Palcën kurizore. Ushtrimi i një randës i cili do të jetë me dy pikë dhe do të përshkruhet në pjesën e fletës, të thonë nga ju, do të ishte në klasën e jonës erdhi një shoqëre. Ajo ishte me aftësi ndryshe. Kemi plot fëmijë të tillë në klasat tona ose në shkollat tona. Ndodhet në një karrocë me rrota dhe s'mund të ecë. Ajo u tregoi shokëve se i kishte ndodhur një aksident dhe në të ajo kishte dëmtuar shtyllën kurizore. Si mendoni? Pse dëmtimi i ka shkaktuar asaj këtë problem? Më vjen keq për fatin e vajzës, për dëmtimin që ajo ka patur në një aksident të kryer, por jap këshillën e radhës. Bëni kujdes tek luani. Bëni të kujdes tek vraponi. Dhe bëni shumë dashuri dhe shumë kujdes tek ndihmoni, respektoni dhe doni një voglush në aftësi ndrysha. Jep një mendimin tuaj për ushtremen. Përshkruaj me fjalët e tua shprehjen, çdo ilaç është drogë, por jo çdo drogë është ilaç. Kemi folur për drogët, kemi folur që ilaçet quhen drogëra, por kemi folur edhe për rëndësinë dhe problematikat që na japin ato në zhvillim. Riktheuni përsëritjes dhe ktheheni përgjigje të saktë këtij ushtrimi, i cili do t'ju vlerësoj me 3 pikë në realizim. Po shikoni një figurë. Po flasim për ciklet jetësore të amfibëve dhe në figurë ju është dhënë jeta jetësore e një bretkose. Si quhet? Hapi i saj në metamorfozën e saj të zhvillimit. Hapi i saj në metamorfozën e saj të zhvillimit në ciklet jetësore të amfibëve do të ishte. Në stadin e parë janë vezët, më pas ne kemi larva të ngjashme me peshqit, pozicionimi i dytë, kemi peshkun, modelin që ajo merë në transformimin e saj të tretë jetësor, më pas do të kishim një bretkos të vogël dhe deri në fund do të mbrini me bretkosën e rritur. Ja edhe njëherë, ndiqni shigjetën për të bërë hapat, vezët, larvat të ngjashme me peshqit, peshku, bretkosa e vogël dhe me bisht dhe bretkosa e rritur. Marim, reflekto, lexo me kujdes, dhe shiko rëndësinë që ka insekti në tekstin e përmendur. Kohët e fundit në të gjithë botën po ndodh një katastrofe heshtur. Zhdukje e bletëve. Askush nuk e di pse po ngordhin bletët dhe fundi i tyre është shumë i afërt. Në Angli rreth 1/3 e bletëve kanë ngordhur. Siç e dim, bletët bëjnë plenimin e luleve duke bërë të mundur krijimin e frutave. Ky është një proces që mund të bëhet vetëm nga insektet. Ku 80% të rasteve, shikoni sa shumë pra, planimin në 80% të rasteve të luleve dhe bimve të pemve e bëjnë bletët. E kryejnë bletët, sepse do të ishte pa mundur që të bëhej nga dora e njeriut. Ky është një kërcënim që i bëhet të gjithë njerëzimit. Si e kuptoni ju këtë tekst? A mendoni se zhdukja e bletëve rrezikon dhe zhdukjen e njerëzimit? Përpiquni. Përpiquni të kuptoni rëndësinë e tyre në jetën tonë njerëzore, rëndësinë e tyre në ekosistemin tonë, rëndësinë e tyre të bletëve në vazhdimsinë e jetës për planetin. Trego përmes 3 shembujve si mund të mbrojë njeriu mjedisin. Kam përmendur dhe përmend. Jo vetëm ta mbrosh, por duhet ta duash atë. Duhet kujdesesh për të. Nuk duhet ta ndosësh. Nuk duhet hedhësh do kudo letra. Duhet tregosh kujdes për pasërtinë e ti,
për mbarvajtjen, për mos ndotjen e ajrit, për mos shkatrimin e ekosistemit. Vlerësimi. Dhe këtu si çdo test tjetër, vlerësimet fillojnë nga 4 deri në 10. Nota 4 përfshin pikët e marra në test nga 0 deri në 8, si notat 9 dhe 10 kanë nota do nga 26 deri 29 pikë dhe 10 do 30 deri në 33 pikë. Tek ju urova që në fillim suksese, uroj që vlerësimi juaj i vetë marrë në pjesën e vetë vlerësimit në këto njohuri të marra gjatë gjithë periudhës, së shtatorit deri në dhjetor të jenë të arrira dhe të kuptuara bukur. Do t'ju thoja me gjithë zemër, faleminderit. Kalofshe bukur dhe shëndet, shëndet dhe vetëm shëndet. Miropafshim.